Masi edhe vetë jam e dugagjinit. Duga ka dugagjini, po. Edhe po du jev, muna me thonë, anë i ka anë a lapit. Fakti është që anë i janë halama dhe... Që thua e lëtën, ma dalkagji kështu? Ma sevdalien. Po, të nëjnë dugagjin, paguhet muzika, vlerësohet, e dojnë, si dhe ma së sofer. Po, Fatjona ma shumë këna në Kosovë, nuk i ka ra kështu. Po, për Kosovë e pyta. Po, për teritorin e Kosovë e pyta. Bakshishi ma i vogël që e ke marrë ndo njëherë? Ma i vogël. Ose pagesa ma i vogël që të është bërë ndo njëherë? Pagesa ma i vogël, ta shumë po foli shumë realisht, ka qenë 50 euro. 50 euro? Ma i vogëla, dhe me thonë. Edhe me këndu me orë tana, dhe me thonë, me i arktu gjitha të. A ka qenë marveshje para prake, apo ka ndodhë... Aty për aty. Aty për aty. Përshkak që kom qenë musafir, edhe kom shku, dësha atë pjesën e dinë edhe vetë Eltonit, që nështë ta momentet fundit nuk të vjenë këngëtari edhe e thirti kënë tjetër. Edhe në atë rasë jënë kënë unë ajo që kom shku, po, ja që pagesa ka qenë ajo. Edhe në fund, a i thejt i shka kur i more ato 50 euro? Nështë ta kanë qenë halo fillimet e mija që nuk kom folat shumë, edhe kom luna shta matë pjesë, po sëtë e kujtoj edhe thamë, pëse, ose po apet si apet është diçka që e du muziken edhe ndoshta ka një herë edhe i harron pak ato sene. Po, a i moment është... Po të mbyt nështa mos vlerësimi, që kjo është i nati më i masë që ekipa sa edhe me vetën tane. Po normal, unë e thash ma heret, që ka pas rast, më kanë thirë minutat e fundit. Shumë dhe ju më konë të angër, e kom kry dasmen dite në Gjakovë, edhe ju më konë të angër një drejk me një dasmur të vitit tjetër që vike, edhe ta ma në o shërby, o jëmë që. Më ka thirë një prënari një restoranit prezent që ka shumë eme, tha Eltën, tha, dush me orë, me bëzë zhjede, tha. Nuk o konë vëqa jo, o konë shumë raste. Po ti, ka ndodhë për shambull e ka morë një kanktor që nuk ka posë dhe shumë emën, po e ka ndeshtë familja. Edhe ajtë ashtë nuk ju ka shku për shumë arsye, e ka rezervu, ka qilu një me emën i lirë. Më ka thirë mu, i kom thirëne. A je i lirë po, e kom që, a besan që s'ka kry punë. A i ka kry, ka bon, e krejt, e ka jep maksimumin, po ata e ka ndeshtë tjetër kanë. E kështu që edhe me to... Po tash në këtë mënyrë të zavendësimit, po e krynë punën në momentin e fundit, edhe mandej nuk po je i knaqën, ose nuk po e bën pagesën e një që shpate me pagu, nështë... Ashtë shumë... Jo, me mu e kanë, me mu s'kanë... Po të ti nuk ndodhë kjo sigurisë se... Nuk kanë qarë pa po pagesën, se unë shkoj me kontrata, me sene, po problemi është që kur të ndihman, dikush duesh me kombre korekt, edhe Fatjonës që kom thonë se nuk duesh me pënu me njerës që nuk ta dim lirën. Une me kanktarë të ri, ma pak mire, ma pak pënoj, po përshkak vish me ata që i kom si i njofë, si Fatjonën që i njofë familjen e njifën familjarisht, e për ata dhe sët e kom morë me vetin, e mesion, e kom fëtu, kom pas qef me konë bashkë me ta.